Nëse je taksist i licencu në Prishtinë edhe hala rrin n'rend tu prit klient, je tu hup pare. Qaq e thjeshtë është puna. Ora ec, reni s'livrit, e dita të shkon huq. Po prej sot s'ki nevojë m'u lodh tu lyp klient, klienti t'gjen ty. Qe qysh? Shkojmë në website-in vum.taxi edhe shkojmë këtu bëhu shofer, pastaj shkojmë atje regjistrohu, i plotësojmë dhonat personale, siç është emri, mbiemri, numri i telefonit, një email, gjinia, passwordi, pastaj është procedura e plotësimit të dhënave për leje, adresa, edhe përfundon procedura. Me aplikacionin VUM çdo porosi të vjen në telefon. A ki kerrin tënd? Atëherë je shef i vetvetes. Punon kur dush, e nal kerrin kur dush. S'ka më pritje badihava. Fitimi është i yti. Bashkohu me VUM e nise punën. Thirr në këtë numër, 048 400 080. Shënjestër.net.